Si një erë e lehtë që vjen pa zhurmë, ti hyre në shpirt e la gjurmë. Nuk ishte rastësi, as lojë e fatit, ishe ti përgjigja e çdo mëkati. Ti je rrahja që mban zemrën gjallë, e vetmja dritë në këtë errësirë e mall. Me ty çdo heshtje kthehet në këngë. Pa ty kjo botë më duket e rëndë. I numëroj hapat që bëjmë bashk, asgjë s'ka vlerë që kemi jashtë. Mjafton një buzëqeshje, një dorë mbi supe, dhe bota rreth nesh harrohet ndër rrupe. Ti je rrahja që mban zemrën gjallë, e vetmja dritë në këtë errësirë e mall. Me ty çdo heshtje kthehet në këngë. Pa ty kjo botë më duket e rëndë. Në çdo agim, në çdo perëndim, emri yt është melodia ime shpëtim. S'ka rëndësi çfarë thonë, çfarë bëjnë, e kemi një botë që të tjerët s'e gjejnë. Dhe kur koha të ndale, dielli të fiket, Dashnia jonë kurrë nuk do fashitet, do jemi ne përjetësisht në një jetë, si dy shpirtra që gjetën të vërtetën e vërtet. Ju dëgjuat Rrahja e zemrës vetëm në Radio Shqip.